i pari që do jetë në atë mbledhje është Sali Berisha. Sali Berisha ka një detyrim madhor absolut nga kuvendi i 11 shtatorit të konfirmuar me referendumin e 11 dhjetorit të konfirmuar me referendumin e 18 dhjetorit dhe votimin e 6 marsit. Nuk e di ti shpreh kështu zoti Ali Bey, nëse u ka autorizuar ju. Si është shprehur? Jo. Është shprehur publikisht? Jo, jo, nuk kam dëgjuar. Unë nuk kam dëgjuar një gjë të tillë. Mi pasu komunikim me kryetarin e grupit parlamentar demokrat për një mbledhje të përbashkët? Jo mbledhje të përbashkët, mbledhje të grupit parlamentar. Grupi parlamentar nuk është i ndarë. E kam theksuar dhe theksoj edhe një herë. Pse e ndani ju, ai nuk është i ndarë. Zoti Berisha, nuk kemi, nuk është një njoftim për mbledhjen? A ju ka ardhur një njoftim për mbledhjen? Më kanë njoftuar kolegët e mi se ka mbledhje. Dhe unë do shkoj. Normal.